Arestimi super i superkillerit 31 vjeqar Julian Sinanaj ka vënë në levizje për hetim jo vetëm strukturat e policisë të shtetit shqiptar, por edhe ato të Greqis, Italis, Gjermanis, Francës, si dhe shteteve të bashkuara. Aktiviteti i ti kriminal është ishtrirë në disa vëndet e Europës, kjo për faktin se Sinanaj ishte pjesë dhe organizatës terroriste greke që Eliza e Zjarit. Organizat kjo e listuar në vëndin e tret nga Departamenti Amerikani Shtetit për rezikshmërin e lartë si pas Departamentit Amerikan të shtetit që Eliza e Zjarit synon të shënjestrimin e civilve dhe qeveritarve grek dhe të huaj për përhapjën e dhunës dhe ideologjisë anarkiste. Në këto kushte, policia greke ka njësu në Greqi edhe 4 punonjës për të informuar në bidëshmin e Sinanaj për përfshirin e ti në akte terroriste në Greqi. Hetime të regojnë para prakisht se Sinanaj ka shërbjës indërtuosi bombave me telekomandim për këto organizat dhe jo organizator. Pikpytet të mëdha ngërjen lidhur me ndërprerin aktivitetit kriminal të Sinanaj në Greqi dhe vazhdimisht më pas në Shqipëri. Me gjitha të qelë si zbulimit të të gjithave primtarive kriminalet të Sinanajt me ndohet të jeti arestori tjetër Neritan Gjoksana, i këthyr tashmë në të penduarin e dritsis. A ka refyrë të gjitha detajet për mënyrën se sive pronde killeri Julian Sinanaj, dërsa ka pohuar se funizonte atëm me armë dhe eksploziv. Mësoj se ka qënë pikërish Gjoksana, a që e ka denoncuar vrasësi në polici, pasi kishte patur mos marveshje me të përshitje në armëve dhe eksplozivit. I penduari pohoj se ishte kërsunuar me jet nga vrasësi dhe duke unisën nga fakti që a i paraciste rezik shmërit të lartë kishte vendosur të kryente denoncimi në polici. Julian Sinanaj u arestua 5 dit më partë të kësa po fotografon një biznesmen nafte në durës, da të cilit po përgatiste atentatin e radhës, gjykata dhe policia pritet që në ditët në vijim të zbardhi listën e plotë të porositësve të vrasjeve dhe viktimave të killerit